Gjatë festimeve në Paris për shpalljen e PSG-s kampionat të Champions League të shtunën në mbrëmje, u arrestuan pothuajse 800 persona dhe një person humbi jetën. Sipas zyrës prokurisë Parisit, një 24 vjeçar humbi jetën në një aksident me motor, pasi ai u përplas me barierën prej betonit vendosur nga shërbimet e qytetit për të bllokuar hyrjen në zonat e festimeve, pra zonën ku bëhej festa. Përmbledhje. E brendshme e Francës konfirmoi gjithashtu se 780 persona u arrestuan gjatë festës. Okej, në rregull, pra këto ka ndodhur dje në Paris, shkurtimisht rreth të gjithave këto ngjarje, Julo, 780 persona të arrestuar në këtë finale, festë e madhe, para shumë, finale midis Francës dhe Anglisë. Anglia gjithmonë është e pafat në penalti. Gjithmonë të 11 metrashët dënohet. E vërtet, dhe mendoj që pati një shans shumë të madh Arsenali, sepse është një skuadër që ka udhëhequr me merit kampionatin anglisë, që është një nga kampionatet më të forta në botë. Dhe patjetër erdhi edhe me merit në Champions deri në finalen dhe ndoshta meritonte pak më shumë, mendoj, për ta fituar këtë trofe. Ma shpjegoj që këtë, ikën Messi, ikën Mbappé, 2 herë Parisi fiton Champions League. Sepse armën më të fortë Arsenali kishte repartin e mbrojtjes ose mbrojtjen si skuadër gjatë gjithë sezonit. Dhe duke parë atë ndeshjen e finales, pra Paris Saint-Germain nuk kishte goditur portën për shumë minuta. Një rast ndoshta sporadiku u pa në pjesën e parë dhe nuk u duk më asnjë goditje në portë. Dhe kjo patjetër që Arsenali e tregoi atë që forcën e saj që kishte. Mendoj që por edhe ky mbrojtësi për shembull, rasti konkret, ishte i njëjti person i cili gjatë gjithë ndeshjes u përfol si i padukshëm dhe humbi i njëjti person që ishte pjesë e repartit të mbrojtjes, humbi edhe penalti. Sepse në pozicionin e tij, ai lojtar ishte zgjedhja e tretë e skuadrës dhe mungonte zgjedhja e parë dhe zgjedhja e dytë ishte sapo ardhi nga dëmtimi dhe ishte në bankinë dhe kjo patjetër që ndikon. Pra ne kur themi ose kur kemi bërë gjithmonë analizat e skuadrave dhe themi që lojtari është ai që do performojë në fushën e lojës dhe patjetër që ai është fokusi. Pra kjo është pasuria e një klubi, lojtarët janë pasuritë e klubeve dhe kur ke lojtar sa më të aftë, atëherë ata të japin sukses. E kuptoj. Dhe kjo patjetër, pra sepse në këto nivele diferenca është shumë e vogël, por aty bien pa dhe aty të godasin. Parisi bëri ndryshime, hoqi Messin, hoqi Mbappé, shitën shumë para dhe ekipi funksionoi më mirë Kupën e Evropës. Sepse unë jam kundra asaj që thot Zhupa, që thot parat, pastaj mendësia, pra duhet të jetë mendësia, pastaj parat. Ti jep të mendësia. Sepse Paris Saint-Germain e ka vërtetuar më së miri këtë gjë, pra Mbappén e largoi, duke mos qenë një lojtar që i bashkohesh grupit, sepse futbolli është ndoshta një nga lojrat që janë të varura nga grupi, nga individët e përmirësojnë grupin. Pra mund t'japin, pra po që se shkrihen me grupin, në qoftë se nuk shkrihen me grupin, ato individ nuk i shërbejnë asnjë skuadre dhe nuk fitojnë trofe. Kështu që mendoj ato mund të fitojnë trofe individual, por jo trofe për skuadrën. Dhe këtë e ka vërtetuar Parisi me. Dhe këtu është strategjia që e trajnerit. Juli, pyetje kemi nga Ditmar Bica që na ndihmon. Që ka qenë shumë i kritikuar në momentet e parë që e mori këtë vendim. Pra ka qenë. Ditmar Bica i bën pyetje dëfrim, më thot kur do rregullohet stadiumi Korabit në Peshkopi, sepse thot gjendja nuk është e mirë. Fushën e ka shumë të mirë. Fushën e ka shumë të mirë. Problemi është natyrisht mbeten tribunat dhe dhomat e zhveshjes dhe infrastruktura edhe shkallët. Një grup i Federatës Shqiptare të Futbollit ishte pardje në Peshkopi, ka lënë disa detyra që klubi ka marrë seriozisht për t'i realizuar gjatë kësaj faze të verës deri në fillimin e. Po se rregullojnë stadiumin atje? Fusha është nga më të mirat në Shqipëri, nuk është vetëm fushat në periudhat e dimrit. Jo. Por është një ambient shumë. Tani është një dimi është i vështirë, sepse ka ngrica shumë. Tani është një situatë shumë të mirë, edhe pse është vap, është situatë shumë e mirë e tapetit.
flas për tapetin, kështu ka qenë historikisht. Problemi natyrisht mbetet stadiumi, është një problem që prej vitesh diskutohet. Në momentin kur dolin superiore u bët gjithë gati për ta bërë stadiumin, por nuk u realizua. E kuptoj. Prite nga disa biznesmenë në Amerikë, dështuan dhe ata dhe... Tani duhet bërë sepse unë parë 2000 veta atje në Fushalie të e aktiviteti që bërë ti. Atje 2000 veta vinin në aktivitet që është amator, jo profesional, futbol buzdrill. Si mbledh atje 2000 veta, se në habit në njerë? Po ata janë një popull që e duan futbolin, është një vend i bekuar nga Zoti me natyren që ka, janë dhe fotot që na i sill. Ecim, jo... Ishin yjet, ishin edhe yjet që sollëm atje, që nga Perlat Musta, ishte Vasil Ruci, kështë një Qipi, ishte Agustin Kola, ishte Shpëtim Toska, Jurmi Gazheli, ishin një grup fantastik, simpatik. Djemsh që natyrisht i kanë dhuruar Shqipërisë më të mirën e tyre, në rinjën e tyre, dhe ata janë figura që mbeten edhe sot. Ishte edhe Zoti Tufa. Ishin Bashkim Tufa, Isuf Myrtaj, Mojsi Dalibi, ishin shumë gazetarë dhe komentatorë, ishin dhe Bujar Pregja dhe Idris Gashi, figura gjykimit në Shqipëri. Kishte shumë miqë që erdhen dhe natyrisht në respektuar. Jar Pregja, dha në karton verdhe. Ishte dhe moderatori Brillant Altin Sulqi. Jo, tu mos ashtu stavë. A ishe dhe ti? Jar Pregja në karton, Jar Pregja. Në një moment bërë një ndërhyrje fantastike. Qa dhe? I qesaj? U fush si delegat. Dhe çdo gjë shkoj mirë, nësi ka që pati i mbarvajtje. Dëfo sa vjetë e bën këtë? Kjo është viti 5. Viti 5. Ka larë shumë jo të futbolit atje, do të vinë sërish të tjerë, sepse ne promovojmë për mes futbolit, promovojmë atë vend që nuk meriton. Me që e presim festën, e ke bërë tradit. Në fund çdo maj. Sa festa ke bërë në karierë, se atëre bëje për panon, luajmë për panon. Dua të falenderoj Robert Bitrin, dua të falenderoj Robert Bitrin, ishë në zonësin tim, pasionant, një nga ishë futbollistë më të mirë që u kam patur kur isha mësues, unë kam punuar mësues atje 5 vite, në atë shkollë, në atë vend, Fushalie, para viteve 90. Mirë bëjë që promovon. Dhe rikthehem në respekt të ati vendit dhe atyre njerëzve, bëjmë bashkë njerëzit, promovojmë përmes futbollit atë vend që nuk meriton të zhduket. Po allium, pëse se ke tritur edhe Amatajnë, pëse se ke tritur? Amata do jetë tashmë vitin tjetër. I keme radhë. Po, edhe Zhuba do jetë. Jo, Zhuba ka qenë njerë, Zhuba ka qenë. Po, ka qenë. Jo, do të trazë dhe Nikolën tani. Ati edhe të mos vi. Ati, do të zbukurosh. Sofra Dibran është e madhe. Nikprita Dibran është tipike, është e rrallë, ti e pe vetë. Edhe aty në dregën që organizuar. Jo, unë e kam parë, nuk e pash të rrallë. E kam parë më edhe më parë. Oke, ke nëjë aktivitet tjetër të në, që ke? Ka ma shumë sa që nuk përmendëm. Po sot isha një aktivitet për Fatmir Adrenin, dhe për Kreshnik Tartarin, ish volleybolistën që ka një vit që ka ndruar jetë. E realizoj Mira Podgorica që dua ta falenderoj, ish volleyboliste e Dinamos. Dhe unë ndërrua dhe profesor Kreshnik Tartari dhe ishte një ditë e jashtëzakonshme në Farka Volej. Ku natyrisht gjithmonë emocion. Okej, shkojmë edhe informacionet më të fundit nga momenti në moment tashmë nga Emanuel Lozi, gazetar në Panorama Sport, por edhe në Mega Sport. Emanuel, përshëndetje. Nuk e di duam që ka audio më shumë, po si duket tani Maran Stadium, një koment, Aliu, trajneri kombëtarës. E ka nga mrapa, nuk e shikon. Trajneri... Ska je? Trajneri kombëtarës s'ka nevojë. E ke përballë? Trajneri e ekipit tonë kombëtar duhet marrë gjithë kohën e dur për të parë se çfarë do të bëjmë, sepse ne do të bëjmë gabimin më të madh, nëse ne do ta gjykojmë pa e parë në aksion, duhet shohim, t'i japim kohën, biles kohë të mjaftueshme që të tregoj, të ketë pas mundësi që të përcjellë idetë e veta të ekipit, na tregoj çfarë loje do prezantoj, çfarë ambicie ka. Dhe durimin do ta kemi për ta vlerësuar, rezervojmë drejtën. Silvinjo do shkojë në një ekip tjetër, çfarë mendimi ke për Silvinjon? Nuk ka. Se tani e kemi edhe bashkëpatriotët, duhet të flasim edhe. Ka njerëz bujar sa ne. Si nuk ka? Gjithë botën. Bujar. A ka bujari më të madhe sa të marrësh një trajner që s'ka drejtuar asnjë ekip për një periudhë të mjaftueshme kohë dhe ti t'i japësh ekipin kombëtar. Bujari është kjo. Ç'është kjo? Ta marrësh tjetrin nga hiç në fushën e trajningut, jo në fushën e futbollit luajtur, se në fushën e futbollit luajtur ka qenë mjeshtër.
Po trajner i ekipit kombëtar të një ekip të një vendi kujdo qofsh, paktën duhet kesh mira minuta si trajner i një ekipi elitet, 10 kampionateve më të mirat. Se një trajner da e filloj diku një punë, se nuk është ka rritur sukses apo s'ka rritur sukses. Ka një pyetje për ty, një sekund, vetëm se duaj që t'jemi, më pyet Ditmari, kush ishte me në extra time, kush ishte me i freskët, Parisi apo Bicaj, më shkruan, apo Arsenali? Shkurt, një fjali vetëm përgjigje. Me i freskët, mendoj që ishe Arsenali. Extra time?